Jasmina reagon për faktin që jetonte me Olën apo jo. Dy vajzat u filmuan teksa dilnin nga hyrja e pallatit ku jetojnë për të marrë një porosi në një interval kohor të shkurtër nga njëra tjetra. Burime bëjnë me dije se Ola dhe Jasmina jetojnë në të njëjtën banesë. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Së fundmi, dy konkurentët kanë reaguar në aplikacionin me pagesë, duke e mohuar këto lajme. Unë dhe personi në fjalë nuk kemi dalë nga i njëjti pallat. Nuk e dija që kishte ndryshuar shtëpi e para. Dhe dyta, ka mesazhe voice dhe shumë persona që vërtetojnë që unë kam qenë në një tjetër vend dhe jo në të njëjtën banesë me. Ja harrova dhe emrin, Olën. Nuk besoj se duhet të jap sqarime të mëtejshme sepse unë shkoj për punët e mia personale, se jeton tjetër kush, sepse unë përball kam shtëpinë time. Pra, nuk jap llogari sepse kam 3 vjet që jetoj në atë lagje. Normal që do jem komode, normal që do zbres poshtë të marr ushqim sepse aktualisht jeton një person i njohur i imi, familjar me mua. Dhe po të doni e bëj publik dhe emrin. Mbi të gjitha, nuk jam unë me Olën, thjesht është i njëjti vend. Rastësit mund të ekzistojnë pafund, pra jemi duke kërkuar llogari. Pse rastësisht në të njëjtën vend? Ka qenë ajo dhe pse kam zbritur ka marr ushqim kur ajo ka marr ushqim? Është sikur të më thoni pse merr frym kur ajo merr frym.